Kriza e vërtetë e ekonomisë shqiptare është kriza e familjes. Është kriza e faktit që familjet shqiptare nuk përballojnë dot jetesën, është kosto e jetesës, janë çmimet e rritura. Një person për të jetuar në qytetin e Tiranës i duhen 46.000 lekë të reja për shpenzime jetese, për shportën, për çdo lloj shpenzimi tjetër përjashtuar shtëpinë. Ndërkohë që një familje me dy fëmijë, familje e vogël, i duen 87.000 lekë të reja. A mundet dot një familje e cila merr dy paga minimale të jetoj në qytetin e Tiranës me këto shpenzime të rritura, me këto çmime të rritura? Sigurisht që jo. Rritja e çmimeve është kthyer në sfidën e mbijetesës familjeve, është kthyer edhe në faktin që sot nuk po krijojnë dot të rrit një familje, sepse i duhet 19 vite të blejnë një apartament e i duhen shpenzime pafund për të jetuar. Po si ndryshohet kjo? Kjo ndryshohet me një model tjetër ekonomik, me një model ekonomik i cili mbështet e promovon punën, me një strukturë taksash të thjeshtë, e cila nuk i bie në qafë shtresës së mesme, por nga ana tjetër dhe me rritjen e konkurrencës, sepse sistemi është i përqendruar në pak duar e nuk i lejon çmimet të ulet, nuk e lejon familjen shqiptare të jetojë, po e vendos atë në kushte mbijetese. Ky model ekonomik duhet ndryshojë.